Grupimi i deputetëve Kraberishës dhe Bardhit janë të përçarë në qëndrimet e tyre për të marrë pjesë ose jo në ngritjen e komisionit të posaçëm kundër korrupsionit. Nisem kjo e qeverisë së Edi Ramos. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmen Bardhi tha pas mbledhjes së grupit se ata nuk dinë objektin e komisionit që pritet të ngrihet, ndaj do ta bojkotojnë atë. Ne kemi marrë një vendim që nuk e mbështesim me votë ngritjen e këtij komisioni. Nuk japim konsensusin se nuk jemi pyetur për ngritjen e një komisioni, si mund marrim pjesë në një komision që e ngren si çdo Edi Rama. Ndryshe disa deputetë të Partisë Demokratike para mbledhjes së grupit mendojnë se bojkoti nuk është qëndrimi i duhur. Asnjë vend bosh që i takon opozitës nuk do duhet të lihet bosh. Na kanë votuar demokratët, janë karriket e demokratëve që përfaqësojmë aty. Ndryshe nga dhurata çupi, Ferdinand Xhaferi dhe Ervin Saliani u shprehen kundër ngritjes së komisionit. Për çfarë do të marrim pjesë në këtë komision? Që ne ditë martë të hënën të miratojmë rezolutën të marrim pjesë në komision, e të martë të ndalim protestë përballë Bashkisë Tiranës, ne për të nxjerrë velia nga bashkia dhe PS-ja për ta mbrojtur brenda bashkisë. Besosh se Edi Rama që ka ngritur një sistem korrupsioni dhe jo vetëm korrupsioni, por krimi të ngritur në piedestal dhe të futur në institucionet më të rëndësishme të këtij shteti, ka në një merak për reformë. Këtë nuk besoj që ajeri. Votimi për ngritjen e komisionit është futur në rendin e ditës për seancën e sejntes.